Strimi I interesave nacionale dhe nga gjendja në të cilën ndodhet Republika e Kosovës do të ishte alarm, jo vetëm këto të deklaratat e sotme, por edhe në deklaratat e vazhdueshme nga faktori ndërkombëtar, por edhe nga faktori vendor dhe shoqëria civile, por edhe të gjithë qytetarët e Kosovës që në ditët e para të themelohen institucionet e Republikës së Kosovës. Kosova nuk e ka luksin që të futet në këto avantura, në këto probleme teknike komplet të panevojshme për ego personale të grupeve të caktuara politike. Prandaj do duhej që në minutë e para të themelohen dhe të konstituohen këto institucione, sepse edhe kuri diplomatik që sot u deklarua në pjesë të tyre tha që Kosova ndodhet në atë udhkryqjen e të cilin don apo nuk don të jetë pjesë e familjes demokratike evropiane, apo do të jetë vendi që do të vetë izolohet nga këto problematikat e panevojshme të shkaktuara nga spektri politik në Kosovë. Gjitha krave, jo vetëm unilaterale nga një subjekt, por pothuajse nga bllokimi I parlamentit. Tash, a mendoni se do të respektojë nesër parti politike? Për shkak të varet nga kryetari I subjektit më të madh politik, fitues të relative të zgjedhjes që është zoti Kurti, sepse partia por fitues është Lëvizja Vetëvendosur, që ka të drejtën absolute të themelimit të institucioneve për shkak se qytetari I Kosovës I ka besuar në atë mos, por qytetari I Kosovës I ka thënë në zgjedhje që ne po të besojmë që ti, por ju I vetëm që duhet ta kesh edhe një partner tjetër për të qeverisur. Dhe si e tillë, ngërshi I krijuar është komplet I panevojshëm, por nuk besoj që të paktën nuk kom pas sot që ka pas në lëvizje, edhe pse ka diskutime, ka takime, ka iniciativa këtu jo publike që shifer dhe ndëgjor edhe pe mediave edhe pe njerëzve tjerë, por edhe se nuk kom pas që ka pas një marrëveshje politike ende deri në këto momente, se kur po flasim që të zhbllokohet ngërshi politik. Ky është problem politik. Dhe problemet politike duhet zgjidhen me mjete politike. Dhe jo të zgjidhen rrugë ose të kërkohen në rrugë juridike për diçka që ka në aspektin juridik mendoj se është e qartë. Për zotëri Nimani, po thoni që përgjegjësi kryesor për krejt këtë bllokadë është ai I cili doli I pari në të zgjedhje, Albin Kurti? Po, e ka përgjegjësinë, sepse atij takon. Fituesi I zgjedhjeve është ai I cili e ka përgjegjësinë që të mobilizoj forca tjera politike që t'i bëj bashkë me qëllimin e krijimit të institucioneve, sepse Sovrani ka rekomanduar që ai të jetë borçi I këtij procesi. Jo pse ka emrin Albin Kurti, por për shkak se është kryetari I partisë që ka fituar zgjedhjet me 42% në raport me forca tjera politike. Dhe gjithmonë personi, autoriteti qendror, figura e cila duhet të jetë përbashkuese, është ajo e cila është rol petkun e fituesit. Dhe këtu është pa mas mirti se sa do të thotë të jesh I kujdesshëm në jetën politike dhe publike, edhe kur fitojsh, por edhe kur humbsh zgjedhjet. Po për Siria